mai mult lucruri în mandatatul aplicație. Profesuosit e zotit Sali Berisha si kërkues për regjistrimin e Partisë Demokratike, edhe të zotit Lulzim Basha për regjistrim po të Partisë Demokratike. Profesuosi i Partisë Demokratike. Dokumentacioni është i rregull, i qartë, është marrë vërtim nga gjykata e gjyqësorë Tiranë, regjistrimi i partive politike dhe ku unë jam si profesuos i Partisë Demokratike. Tani që të mos kemi asnjë lloj keqkuptimi nga çdo pikpamje, ne jemi para shqyrtimit të kërkesës për regjistrimin e Partisë Demokratike si subjekt zgjedhor. Përpara Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka dy kërkesa. Një kërkesë vjen nga zoti Sali Berisha, i cili thot jam kryetari i Partisë Demokratike dhe kërkon regjistrimin e Partisë Demokratike si subjekt zgjedhor. Kemi edhe një kërkesë tjetër nga zoti Lulzim Basha nëpërmjet përfaqësuesit të tij që jeni ju, ku kërkohet regjistrimi i Partisë Demokratike. Pra, ne jemi në procesin e shqyrtimit të kërkesës për të regjistruar Partinë Demokratike si subjekt zgjedhor. Në këtë shqyrtim do të vlerësojmë se kush e ka edhe tagrin për ta paraqitur këtë kërkesë. Është tagër i zotit Sali Berisha si kryetari i Partisë Demokratike, nëse është kështu, apo tagër i zotit Lulzim Basha si kryetar i Partisë Demokratike, nëse është kështu. Pra, nuk është se jemi duke vendosur në këtë moment absolutisht asgjë. Është natyrshëm që nga pikpamja procedurale të dëgjojmë këdo që bën kërkesën për të regjistruar një parti politike si subjekt zgjedhor. Në vlerësim të kësaj dëgjese, do të themi se kush është ai i cili ka tagrin për ta paraqitur këtë kërkesë. Kështu që mendoj, qoftë edhe nga pikpamja formale korrekte, jemi korrekt, po dhe nga pikpamja përmbajtësore nga jo qërë arsujetova. Ndaj, unë po jap fjallën ju, po jap fjallën edhe përfaqësuesit tjetër i cili dhe i pretendon që përfaqëson Partinë Demokratike. Nuk janë dajmë falë, një sekund lutem. Nuk janë dajmë do të të gjë në mënyrë para prake, sepse do të duhet të konsiderojë se e paragjykojmë këtë si. Edhe kjo nuk ka absolutisht asnjë agjend tjetër veç se bazueshmërisë në ligj. Më fal, vetëm një sekond. Do të vazhdoni më? Po. Siç është ndjeni edhe komisioneri dhe KQZ-ja, për çdo vendimarrje i dërgohet profesorit të Partisë Politike për vendimi paraprakë. Në këtë rast nuk kemi një projekt vendim nga ana e komisionerit, i cili para se të dali në seancë publike, shqyrton gjithë dokumentacionin ligjor dhe bën një projekt vendimi i cili i komunikohet përfaqësuesve të palëve në proces dhe pasi është bërë dhe verifikimi paraprak i dokumentacionit ligjor dhe dokumentave të kërkuara. Gjithsesi më që komisioneri mendon që ta bëjë debat publik, ne jemi të gatshëm kurdo se kemi problem këtë pjesë. Jo, nuk do të bëj debat publik, sepse nuk është fare çështje e komisionerit. Kjo është një çështje tërësisht e atyre që kanë paraqitur kërkesën për të regjistruar një parti politike si subjekt zgjedhor. Është shumë e thjeshtë kjo. Unë nuk mund të them paraprakisht, pa e shqyrtuar këtë çështje, se kujt i takon e drejta për ta paraqitur këtë kërkesë. Mund të ishte edhe një tret sot i cili thoshte do pretendonte që do të kërkonte regjistrim e Partisë Demokratike duke pretenduar që i ka i tagrin për ta paraqitur të kërkesë. Është shumë e thjeshtë, mendojmë.